Bismillahir Rahmanir Rahim. Elhamdülillahi Rabbil Alamin ve salatu vesselam ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Mezhebe motra selamun aleyküm ve rahmetullah. Me'emrin e Zotit më shëruës, më shëplot. Falënderimet janë për Zotin, për shëndetet më të mira, janë për profetin tonë Muhammed sallallahu alaihi wasallam, për familjen e tij, shokët e tij dhe të gjithë besimtarët. Sa të jetë kjo jetë. E lusë Allahu Gjellëshanu të pranoj për nesh namazin ton, fali gabimet, gjunahet, kusurët tona, të bëjditën e nesër më të mirë sësat sotmen, ahiretin ton, më të mirë sësat dhujan ton, të bëj punët tona më të mirë sësa fjallët tona, të brendshmen ton, më të mirë sësat jashmen ton, dhe e lusë Zotin e Gjistis në ebë dobi pre asaj që dhe gjojmë, e të ebë dobi pre asaj që mësojmë, me jetën e njerëzve më të ndritur, e njerëzve më të pastër, me jetën e shokëve të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, brezin më të mirë të njerëzimit mas profetit të Zotit, njerëzit që i rriti, i edukoi dhe i qëndroi afër mësuesit të gjithësisë, profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, duke u munduar sadopak të pijmë prej burimit të këtyre njerëzve, të rrim pak minuta në nëhije në jetës e tyre, me shpres se do të qetësohen zemrat tona e do të përfitojmë prej urësis se këtyre njerëzve të mëdhej për të parë me të vërtet se kush i ka qëndruar afër profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, sa i madh ka qenë ai dhe sa të mëdhej kanë qenë njerëzit që i qëndruan në afër atij. Sot do të kalojmë disa minuta bashkë me një prej sahabëve më të rinj, quhet nga fëmijët e sahabëve, por me një post dhe pozicion mjaft madh në mes gjithë shokëve të pejgamberit alayhis salam, me Abdullah ibn Abbasin, i njohur ndryshe si dietari i ummetit islam. Nëse thuhet kush është dietari më i madh i ummetit islam gjatë gjithë historisë njerëzore, i në arabisht i quhetur Habrul Umme, kolosi i dietarëve të ummetit, aji është Abdullah ibn Abbas. Është kushëriri i parë i profetit sallallahu alaihi wasallam, prandaj edhe në pamje, edhe në sjellje ka qenë shumë i ngjashëm me pejgamberin alaihis salam. Ka lindur vetëm 3 vite përpara hijretit, që do të thotë ai ka kaluar vetëm 13 vite në shoqërinë e pejgamberit alaihis salam. Por ama 13 vite mjaft begata, 13 vite që bën atë të meritoj titullin më të lartë prej tyre, përmenda titullin kollosi i dietarëve të ummetit islam. Për 13 vite kishte aq memorie, aq pastërti në mendjen e tij, aq forcë në argumentin e tij, saqë mësoi 1600 hadithe direkt nga pejgamberi islam. 13 vite do thot në moshën tonë, sapo ka hyrë në moshën e adoleshencës, do të thotë që është një fëmijë në klasën e 6, në klasën e 7. Në këtë moshë ai konsiderohet me pjekurinë plot dhe konsiderohet për atyre që merrej dhe ulej në mexhlisin e sahabëve, në mexhlisin e dietarëve të sahabëve, shokëve të pejgamberit alayhis salam. Kur e përshkruan fizikun e tij, thonë ishte një njeri me fytyrë të shëndritshme, të bardhë, ndryshe do të thënë nga që mund të mendojmë nëse arabët ka qenë të zi, pak të në ta quenin të bardë, për mund të themi është një ngjyrë, do të thënë që ishte bardë e përzirë në të kuqë, ka qenë mjaft orator dhe njeri me argumente shumë të mëdha. Kur ka lindë kë fëmi, Abdullah ibn Abbasi, me njëherë sa po ka lindur, ja kanë quar pejgamberit alayhis salam. Dhe aji sa po e ka marë një kokërhurm, e ka zbutur vetë njëherë në gojën e tij, pastaj ka fërkuar gojën e tij nga brenda, gojën e tij fëmije. Kjo tahnik, do të thënë të fërkosh atë vendin e dhëmbëve tek fëmija. Kjo është nga sunetet që përdorte profeti alayhis salam. Normalisht nuk ishte gjë e vogël që një fëmije, gjëja e parë që i hyn në bark ishte pshtyma e pejgamberit alayhis salam, dhe çdo gjë nga trupi i profetit alayhis salam është e bereqetshme. Prandaj thonë ky fëmijë është ka lindur dhe është rritur i bereqetshëm. Pasi gjëja e parë që ka prekur trupin e tij është shtyma e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Edhe një herë thash njihet me titullin dietari i ummetit.
po ashtu njihet me statusin komentatori i Kuranit. Komentatori më i mirë i Kuranit në gjithë sahabët dhe në brezat që më pas është Abdullah ibn Abbas, do ta shikojmë arsyen, edhe njihet dietari më i madh rreth halalit dhe haramit në këtë fe. Pse Ibn Abbas ishte njëri i tillë? Pse u quajt dietari i ummetit? Më i dituri rreth halalit dhe haramit, dhe pse quhet me titullin komentatori i Kuranit, dhe të gjithë pastia nxënës të këtij komentatori, për dy arsye. E para, duaja që ka bërë për të profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, dhe duat e profetit gjithmonë kanë përgjigje, gjithmonë atyre ju bëhet amin për Zotin të gjithësisë, është lutur për të pejgamberi alaihi salam me këto fjalë: Allahumma faqihhu fi d-din wa 'allimhu at-ta'wil. O Zot, jepi diturin në fe dhe mësoj komentin e Kuranit. Mësoj këtë djali, këtë fëmijë komentin e Kuranit. Prandaj ka qenë faqihu, dietari i muslimanëve, dhe ka qenë komentatori më i mirë i Kuranit, si bereqet i duas së pejgamberit alayhis salam. Por jo vetëm kaq. Pasi duat pejgamberi alayhis salam zemben tek njerëzit, nuk është vetëm duaja, por edhe njeriu përpiqet që ta justifikojë këtë dua. Përveç kësaj duaje të madhe të pejgamberit alayhis salam, Abdullah ibn Abbasi mahet prej trive që ka patur sakrificën më të madhe për të mësuar diturinë. Ai gjithmonë thoshte, nganjëherë pyesja 30 sahabe për një hadith. Kush dëgjoja që e ka dëgju një hadith, shkoja e rria ati derisa ta pyesja, a e ke dëgjuar të hadith nga pejgamberi alayhis salam? Mund pyeste 30 persona vetëm për një çështje. Dhe thoshte, shkoja tek dera e dikujt që dinte ndonjë hadith nga pejgamberi alayhis salam. Ishte kohë e drekës, kur njerëzit zakonisht flinin gjumë, e rria tek pragu i derës së tij, thot me frymë të errët nga katër anët me pluhurin e shkretirës, u mbulojnë sytë e mi, pasi ai bën të gjumin pushimin e drekës, kur dilë të jashtë, më shifë të mua të ndera, që ditë dhe thoshte, o kushërinit pejgamberit a rejë selam, a nuk vjen zorë të rishë të ndera, po së tërkasish, bilës pa qenë në moja dvish, dvinim ne, ty, dvinim se ti e kushërinit pejgamberit a rejë selam. Ti të rishë të ndera jo në duke pritur, a e thoshte, jo, jam unë e që duhet presë, se diturisë duhet të shkosh, edhe nuk duhet të vija jo. Diturisë gjithmonë do të shkosh në pas. Pra, përveç bereqetit të duas, pejgamberit alayhis salam, Abdullah ibn Abbasi ka qenë nga njerëzit me sakrificën, me përpjekjen më të madhe për ta fituar këtë dituri. Edhe pse shumë i vogël, profeti alayhis salam e mbante gjithmonë afër dhe thoshin gati gati ishte si hija e pejgamberit alayhis salam. Ashtu siç hija nuk i ndaj pejgamberit alayhis salam, dhe ai nuk i ndaj. Ky fëmijë i vogël nuk i ndaj asnjëherë profetit sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abbasi është ai fëmijë që e kemi dëgjuar që e merrte pejgamberin alaihi wasallam në deve dhe e ulte mbas tij dhe i thoshte, o djalosh, ruaje Zotin, të ruaj Zoti ty, kur të lutesh lut ju Zotin, kur të kërkosh ndihmë kërkoj Zotit, e ta di se nëse Zoti ka caktuar ti të ndodhi diçka, nuk ka njeri në botë sikur gjithë njerëzimit më lidhen të ruajnë për kësaj të keqje. E si kur Zotit këtë saktuar për të të rënë një mirë, nuk ka njëri më botë, në gjithë njërzimi po të më lidhet të të privojnë për kësajt mire, janë ngritur lapsat dhe janë tharë fletit. Paka shumë kjo është versioni, kjo është një fmi, i cili e dëgjon këtë hadith, fjallë për fjallë, e kupton këtë hadith dhe va transmiton të tjerë. Kjo hadith ka transmituës një fmi, Abdullah ibn Abbas, pra e mërë të gjithë mor nga pas, profeti alayhis salam, dhe i mëson të këto fjallë që malet nuk i mbajnë, burat e mëdhej nuk i mbajnë. I drejtoj një fëmije me fjallë kaq të mëdhaja, që ka peshë kaq të madhe. Edhe zakonisht, a i rinte edhe nuk haste kur donë të të merte abdes profeti alayhis salam. Dhe nuk haste me lëvizje, edhe ngrije me njëherë dhe i bënd të gati ujnë e abdesit. Pejgamberit alayhis salam, sa që një nata, kuptova sa i do të marë abdes, e bëra gati në ujnë e abdesit, edhe ngritë për të falë namaz natë. Pastaj më tha, kur të filloj të falem unë, din në krahun tim, djatë. Por tha unë, kur ai filloj të falem, që ndrova mrapa. Pasi mbaroi namazin, më pyeti mua, pse s'më që ndrove në krah, po dole mrapa. Tha o profeti i Zotit, kush jam unë të rri në krah të pejgamberit alayhis salam?
të pa shumë më të madhë se sa vetja, dhe merë dhe turp të rinë kraun tënë. Së mund t'jemi kratë një profeti. Dhe të fmi edhe Nuhas të gjëra kupton të gjëra tila, dhe atëherë, a i ngriti dua drejt qiellit dhe tha, o, Zot, jepi urtësi këti fmije. Urtësia është pasuria më madhe, dhurata më madhe që Zoti i jep dikujt, se Zoti thot në Kur'anin famlart, ati njeriu që Zoti i ka dhënë urtësin, i ka dhënë mirësi shumë të madhe. Ashtu si që mbajti afër pejgamberi alejhiselam të fmi, edhe njëherë, një fmi, kur ka ndruar jetë pejgamberi alejhiselam, ka qenë vetëm 13 vjeç. Imagjino se në qëfar moshe bën fjalë, e mbajtën afër të gjithë sahabët e pejgamberit alejhiselam, të gjithë të mëdhenj, se e dinin vlerën e këtij fmije. E mbajti shumë afër Ebu Bekri, e mbajti afër Uthmani, e mbajti afër Aliu, por më afër se gjithë e mbante Omar ibn al-Khattab, se ai e dinte se çfar xhevahir është, çfar diamanti kishte ky fëmijë, ky njeri. Saqë njerëzit, më thën, mërziteshin me Omerin që e mbante afër një fëmijë në mezhlisin e burrave. Burra me mekra, burra me dituri, rrinte një fëmijë afër. Edhe ata i thoshin, u prisi besimtarve dhe ne i kemi fëmijët në shtëpi, po si marrin në mezhlis? Pse ky fëmijë duhet të vinë në mezhlisin tënd? Mezhlisin tënd dhe mos i marrin fëmijët tanë. A i thoshte, kjo nuk është si tjere, kjo është djetari i pleqve të umetit pejgamberit e rejtë. Êshtë djetar për të gjithë ne, djetar mes pleqve, mes sahabëve. Thoshte sepse i ka dhënë Zoti një gjuhë që gjithë mund pyër, një gjuhë që s'poshon duke pyëtur dhe një mendje mjaftë të mpredhë dhe kritike. Në Omeri, thoshte për Ibn Abbasin, kjo ka dy cilësi, ka i ka dhënë Zoti një gjuhë, jo gjuhë briskë që themi ne vetëm flet, një gjuhë që pyet, se ai që pyet bëhet dietar, dhe i ka dhënë Zoti një mendje kritike që kupton. Që nuk është thjesht të merr informacion, por e kupton ato informacion. Dhe për t'i bindur sahabët, Omerit, për t'i bindur sahabët, kush ishte Abdullah ibn Abbasi, e mori një herë afër dhe i pyeti ata, çfarë dini nga komenti i surës Nasr, idha jaa nasrullahi wal fath, kur vjen ndihma e Zotit dhe shpirimi, kur ti shohin njerëzit hyrën në fejnë e Zotit grupe, atëherë madhrojë Zotin tënë dhe kërkojnë falje ati, sa e pranon falje. Për ashtu këtë është kuptimi i ajetëve Shqipë. Dhe qëfar kuptoni për këtyra ajetëve? Ata thanë, për këtyra ajetëve kuptojmë se kur erdi ndihma e Zotit u shlirua Meka, hyrën njerëzit në fejnë turma, aty do të kërkojmë për Zotin falje. Por, mas i folin të gjithë, burrat pleqt të diturit, e pyeti këtë fëmin, që mund, nuk e kishë mushur 20 vjeç, ta për ti, ta qa kuptonu Ibn Abbas për këtia jeti, ta unë për vetën time, për këtia jeti, kam kuptuar se në momentin që ka zbrit kjo sure, i ka arë sinjali pejgamberit dhe rejë selam që shumë shpet do të vdesish. Se është plesuar feja e Zotit, hynë njerëzit grupe, kërkoj Zotit fale se shpet do të takohesh me të. Shumë qëfar komentit, dhe më thërë. Dhe tha, ja, ky tha është Ibn Abbasi dhe unë këtë kam kuptuar kur ka zbrit kjo sure. Omerit. Ky tha është ai që më kritikoni sepse e mbaj afër. Dhe njeri pyeti, kur mendoni se është nata e kadrit, i pyeti xhamatin. Ata filluan njëri tha është 21, 23, 27, 27, shumë e rrallë, secili jepte mendimin e tij. I tha, po ti Ibn Abbas, pse nuk flet? Tha, nuk më ka ardhur rradha për të folur. Po tha unë për të folë të kam martu në mezhlisin tim, tha unë që pëse flas me ato që di, tha unë për unë du ato që din, tha, jo të që s'din, tha unë mendoj se Zotin Kurani famlar gjithmonë ka përmend 7-ën, si numër të specifikuar, dhe mendoj se 27-a është më veçanta e netve teke, pra ndoj mendoj se nata e kadrit është me datë 27. Pra, disa tregues të nxjerrin pa diturin, urtësinë dhe forcën e madhe të argumentit që kishte Abdullah ibn Abbas. Edhe njëherë tash dalloi por një qartësi të jashtëzakonshme në argumentet e tij. Për forcë të madhe, në përgjigjet që i jep të njerëzve, gjithmonë përgjigjej më shumë se sa pyetej. Pra do thon, po ti bëj atij një pyetje, ai të zbriste një det me informacion. Gjithmonë i jep të gjevap më shumë se sa shkarkonte dhe pyetësi dhe kishte shumë përgjigje në përgjigje. Është e njohur historia e Abdullah ibn Abbasit me Khawarijët. Khawarijët, që fjalë për fjalë do thotë të dalurit, do të thonë, kanë janë shfaqur në kohën e Imam Aliut radiallahu anhu.
një grup besimtarësh të sinqertë, të devotshëm në besimin e tyre, por shumë të shkurtër në mendimet e tyre. E kuptonin fenë shumë sipërfaqësisht dhe u bën fitnë për gjithë muslimanët. Më thënë, e merë ajetin kuranor dhe me kuptimin e parë thoshin, kjo është kuptimi dhe nuk ka më kuptim tjetër. U bën fitnë për gjithë sahabët e për gjithë muslimanët. Që që edhe pse ishin në ushtrinë e Imam Aliu, dolën kundra tij. Atëherë Imam Aliu, për t'i bindur këta njerëz që ishin të devotshëm pa me trap, po ishin shumë fitnë, shumë problem, për t'i bindur dërgoi Abdullah ibn Abbasin, nga që kishte forcë argumenti. Edhe ai shkoi dhe tha: "Çfarë keni me Imam Aliun? Ku e kritikoni atë?" Than: "Ne e kritikojmë, po kishte punë kritike, ata kishin ngritur armët, edhe kështu ndodhi me ta, ata ishin kundra Imam Aliut, kundra Muawijes, këtë kapnin e vrisnin." Sa që njerëzit detyroheshin, nëse binin dorët e tyre, nuk thoshin, as jemi me Imam Aliun, as me Muawijen, po thoshin, jemi nga e thartë e librit, jemi të krishterët që fut, atëherë i linin të lirë. A, thoshin, po që se jemi të krishterët që fut, ne duhet të respektojmë krishterët që futët. Ama, po ishe nga pasuosit e Imam Aliun, apo të Muawijes, ishe i sigurë se do të ekzekutoni. Më thënë, dhe në dhe një vetë arritin këta njerëz. Thanë, ne, kundra Imam Aliut, kemi tre çështje. Shihni çfarë konceptesh. E para thanë, se Imam Aliu kërkoi burra të gjykojnë me Kur'an. Sepse Imam Aliu, kur pa që shkoi situata në një gjendje kritike, tha, atëherë marrin Kur'anin, dietarët e gjykojnë se kush është me drejtë. Thanë, ky është një gabim shumë i madh që bën Imam Aliu, se Zoti ka thënë në Kur'an, vetëm Zoti gjykon, nuk kanë drejtë njerëzit të gjykojnë. Mirë, tha, kjo është e para. Po e dyta, tha se ai, kur lufton me armiqtë e tij, po e kishin fjalën për pasuesit e Muawijes, di grupet të muslimanëve që patën problem me njëri tjetrin, thanë, nëse fiton, duhet të marri plaçkat e luftës, ose duhet të ekzekutoj, ti marri robresha, robrit, robreshat, plaçkat e luftës. Kurse tha, ky lufton, tha, as plaçkat e luftës, plaçkat e luftës nuk e morin, as robër dhe robresha nuk morin. Mirë, tha, po tretën kë keni? Tha se ai kur vendosit bëjnë negociata me kundërshtarët e tij, ja hoqi titullin vetës emirul mu'minin. Tha mirë, mos më thirrni emirul mu'minin. Edhe nëse është emirul mu'minin, atëherë pse tha, ata i thanë, pse duhet ja heq titullin vetës ose për ndryshe ata është emirul kafirin, është prej si kafirëve atëherë, o emirul mu'minin o emirul kafirin. Çu çfarë koncept është? Atëherë atyre ju vinte përgjigje për një personi që kishte edhe detyri dhe urtësi, po shumë i shkatë në përgjigje. Për çështjen e parë tha, ne Zoti, me këtë Kur'an që thoni ju, që ka thënë Zoti, vetëm Zoti gjykon, në këtë Kur'an në ka thënë, nëse dikush gabimisht, duke shkuar në haqë, bën gjueti dhe vret një lepur, apo një drer, apo diçka, du të mlidhen dy dëshmitar, gjykatës, e të caktojnë sa është dëmshpërblimi për këtë gabim që ka bërë ky njeri. Tha, ju pranoni që të fusim gjyqtar për një lepur dhe spranoni të fusim gjyqtar për të nda musliman që të mos vriten me njëri tjetri? Pra, çfarë koncepti është keni për Kur'anin? E dyta, tha, ju thot, pse Imam Aliu s'ka marrë pengjet e luftës, robrit, robreshat, plaçkën e luftës, po tha, nuk e dini se në krahun kundra Imam Aliu ishte Aisha, nana besimtarve, gruaja e pejgamberit alejhiselam, a do të kënaqë që të po ta shifshit aty prej robreshave të luftës, atëherë aty ju erdhi turp dhe mbuluan fytyrat e tyre. E treta tha, pse ai i ka hequr vetes titullin e mirë mu'minin, po pejgamberi alejhiselam tha në marrëveshjen e Hudejbijës, kur shkruaj ti letrën, kjo është letër nga Muhamedi, profeti i Zotit për të Qureshit. Edhe ata kur e lexuan i thanë, ta dinim se je profeti i Zotit, nuk kishim luftuar. Ne të njohim për Muhamedit, birin Abdullahit. Dhe profeti alayhiselam i tha Aliut, tha, se ai dinte shkrim dhe lezim, fshije fjalën Resulullah dhe shkruaje Muhammed ibn Abdullah, se donte paqen dhe negociatat. Ta kur vetë pejgamberi alayhiselam i hoqi titullin vetës Resulullah, edhe kjo s'ndryshon kur gjë nga realiteti, por thjesht për negociate, pse mos ja ishte Aliut vetës ti titullin e mirë mu'minin, dhe mas këti diskutimi, u ngritën 2000 burra për tyre, dhe thanë, ne jemi me vendimin Ibn Abbas dhe u tërhoqen nga xhamati i Khawarijve. Ata që ngelen, ata vazhduan dhe luftuan si kundra njërës palë edhe kundra palës tjetër. Pra kjo është një farë treguesi i urtësisë
se këti djaloshi të Abdullah ibn Abbas. Edhe një herë, një histori tjetër të regohet për zgjuarësinë dhe urtësinë e Abdullah ibn Abbasit, të kësa ishte në mezhlisin e ti, duke dhënë fetva, duke dhënë mësim, erdi dikush dhe pyeti, i tha, o kushriri pejgamberit a.s. A njëri që vret një person tjetër, a i pranohet tobja të këzotë, a e falë zotë i atë njëri. I tha, dera e zotit është hapur, nuk mbyllet derisa të vdes njëri ju, ose derisa të bëhet kiameti. Pra i dha shpresë të njëri ju. Më vonë erdhi një person tjetër dhe pyeti të njëjtën pyetje. I tha, o kushriri pejgamberit a.s. A i pranohet tobja atë njëri ju që vret një person tjetër. A i tha, njëri ju që vret një person tjetër pa drejtë, ka vendin në gjehenem, kur s'ka për dalë në gjehenem. Në zansit e ti, dhe shofë të kjo që ditën, ishte një të pyetje me dy përgjigje, po komplet ndryshme me njëra tjetër, dhe me nduan sa i gaboj, haroj përgjigje dhe parë, dhe i thanë, kur të pyetje i parë dhe kështu, kur pyetje i dytë, dhe komplet ndryshme. Tha, as i pat syët e njëri ju të parë, a i e kishë bërë atë vepër, kishë bërë dikë, dhe kishë të ardhë me pyetë, a ka derë a njëri për të këzoti? Dhe desha të them që Zotë e ka derë në hapën, se kishë kryet ma vetë, kurse në sytë e dytit, a nuk pat e gërsi dhe ashpërsi, a ishte nisur për të bërë një veprim të tjilë. Donë të fetva prej me, shkonë të vrisë të dikë, a ti i thash e ke vendin në zjarë gjehenemit, nuk dhe kur prej ti. Pra shive që është urësia e këti njëriu, dhe djetarëve përgjësi, të cilë si kam përgjitit copy-paste, por shikojnë, mundohen, se qëfar kërkon tjetëri. Në të thuhet, fetvaja nuk jepet njësoj për të gjithë, nuk jepet online, por është mirë të komunikosh me personi, se ndryshe një halë ka dikush, e një halë tjetër ka dikush tjetër, dhe gjithja nuk është për gjithë njerëzit njësoj. Njerëzit, në zënsit, rinin në radhë për të mësuar tek Abdullah ibn Abbasi, sa që mushë është rrugët e Mekës, me të ri, me nëzënë që rinë rralë, edhe kur dikush e tha, o kushriri pejgamberit a R.S. janë mborë njerëzit varmë për jashtë duke pritur. Atëherë tha ajo unë gritë, mori abdes, dhe tha, thiri ata që duan mësojnë komentin e kurarit, hynë në shtëpi, edhe hynë një grupi madhë. Masi mbaroj me ta, tha, tani tha lenjën në radhën, vlezëve tuaj që po presin në radhë. Pasaj tha, misil ata që duan të mësojnë, halalin dhe haramin në fe, u fotën me radhë. Pasaj tha, silja ata që duan mësojnë gjuhën arabe, pasaj ata që duan mësojnë poezin, ata që duan mësojnë fikun. Pra ndë thonë Ibn Abbasi, kishte disa meqlise, në thojë që disa shkollat, jetë njëtë në kohë, dhe gjemati ti konsiderojnë nga gjematet më të mëlejnë, sa që kushe shifte, ishte krenar që kishte me sahabeve djetarë të tilë. Abdullah Ibn Abbasi, përveç diturisë ka shtë madhe, realisht konsiderot nga detet e diturisë në mes muslimame, kishte dhe sildje tja zakonshme, kishte sildje djetarësh dhe kishte moral profetik. A i thoshte, kur lexoj një ajet, do kisha dëshirë që çdo musliman në shpinën e tokës ta dinte kometin e këtij ajeti. Jo si ndodh zakonisht njeriu që din, nuk ka qejf ta din tjera, që ta pyesin pra, duket ai që e din të gjitha. A i thotë, kur lexoj një ajet, do kisha dëshirë çdo musliman deri në ditën e kiametit ta kuptonte këtë ajet siç e kuptoi edhe unë. A i kishtë dua nga pejgamberi e isra. Po shqipë është, qarë është pastërtia që ka njëriju që do të përhapët hajri, mirësia, dhe thotë, kur dëgjoj se ka një prijes të drejt me një vend, knaqem shumë dhe lutem për të, edhe pse nuk kam asë një interes për ati prijesi. Sundit asë njëherë puna me atë njëri. Dhe kur dëgjoj se një tokë të muslimanve ka rënë shi, gëzohen më shumë se sa ata, edhe pse nuk kam tokë e pasurinë atë vendë. Për shfar shpirti, shfar zemrët, më thënë duke përjetuar gëzimin e gjithë njëzve tjerë, do shta dhe më shumë se sa kaqë. Njëherë, Ibn Abbasi, ishte i rinë atë matë moshë, djetarë matë, ishte kushri nga të afërmi të pejgamberit dhe Resëram, takoj Zejd ibn Thabit. Zejd ibn Thabit ishte nga sahabët e pejgamberit dhe Resëram, shumë i ditur për regullat e trashëgimisë në Islam. Si nda trashëgimia e të vdekurit. Quhet nga më të diturit, shumë ka thamë pejgamberi s.a.s., më i dituri për umetit tim për të ndarë trashëgimin është Zejd ibn Thabit. I ka pas ndarë dekoratën, që ku ishte gjallë profetit e s.a.s., dhe se cili kishte specifikën e vetë.
A i kur pa që Zedi ibn Thabit do të hypte në dëvenë e ti, Bet ibn Abbasi, mori litarin dhe ves, mbajti dëven, mori atë vendi ku do vinë të këmbën Zedi ibn Thabit, që coj dëven, tha bujrëm, i tha Zedi ibn Thabit. Kur e pa Zedi ibn Thabit, tha shoj e dëven, po kushriri pejgamberit a.s. Se nuk, mjen zot të të shoft, më thënë, bështë të veprim. A i tha, shu jemi urdhruar të bëjmë me djetarët e umetit Muhammedit a.s. Abdullah ibn Abbasi, ta për Zedi ibn Thabit. Pastaj, ky a ktheu me një etik, normalisht prej sahabësh, i tha, ma të rego dorën, se pash diçka në dorën tënde, kur a i ndorën dorën, u tur të i pu dorën Abdullah ibn Abbas, edhe u tha, ibn Abbas, pse bërë të veprim, ta kështu jemi urdhruar, të bëjmë me të afrëmit e pejgamberit a.s. Pra respekt, reciprok, njëri më bëjmë mirë se sa tjetër. Nga fjalet e veçanta që ka trashëguar historia, përveç komentit Kur'anit, do të thënë që është trashëguar për ti, nga fjalet e veçanta që është trashëguar nga Abdullah ibn Abbasi, ka pastron, mere urtësin për çdo njeriu, se nga një herë dhe ai që s'ka shkollë, e s'ka diturit, thot fjalë të urta. Ashtu si nga një herë njeriu që nuk di, bëj gjuheti, gjuan shenjë. Për në thoshtë, mere diturit për çdo kujt. E tha besimtari, e tha qafiri, e tha i madhë, e tha i vogli. Ndryshe nga që thonë sot disa musliman, kjo është dituri qafirash, ata nuk besojnë Zot, ne nuk marim për tyre. Nëse është fjale urt, fjale mirë, mere të dituri, se mund të dalë diturie nga një herë edhe nga gjuha ati njëriu që, urtësia edhe nga gjuha ati njëriu që nuk është njëri urt, asë nuk është besimtar, asë nuk njëtët për njëri mirë, por besimtari e gjuha në urtësin. Kudo që të gjej e merë atë. Pastaj, nga fjallë të ti thoshte, mos i kini asë njëherë besë gjynahut, se pasojat e ti janë më të rënda se sa vetë gjynahut, dhe thoshte, ta dini se e qeshura, që lëshon njëriju mas i bën një gjyna, edhe vëzimi që ka mas i ka bën një gjyna, është tek Zoti shumë më e rëndë se sa vetë gjyna. Edhe pishmalliku që ndjen njëriju mas i nuk ka bërë dot një gjyna, është tek Zoti më e rëndë se sa vetë cikur ta kështë e bërë gjyna. Pa shikur qarë, gjithmonë do të shikosh, të ne kam pas të në djetarët. Ka njërës që mas i bën një gjyna të ma, pëndohen. Thotë, ky gjyna ka qenë hajrë për atë njëri. Se e ka bërë që të frenohet në dalet. Ka njërës që nuk është të bënë gjunahat më dha, por kër e bënë gjunahat knaqet, e përjeton atë gjunahat, dhe ka qefë të amanin vetë gjithë të njëra që ka bërë këtë gabim, thotë ky është më rrezikshëm se sa i që bënë gjunahat më dha. Andaj thoshte, mos i keni besë gjunahave, se pasoja që le gjunahat janë më të rënda se sa vetë gjunahat. Dhe ka pas ka një dua që ai na mëson neve, thotë është një dua që robi mund t'i lutet Zotit kur ka frikë një zullumqjar, qoftë mbret, tiran, diktator, kushdo qoftë, po e pa vetën shumë keq përpara ti, thoshte lutuni me këtë dua. Unë do lexoj një herë arabisht pas së do të përkthej shqip. Thoshte Allahu akbar min khalqihi jami'a. Allahu a'azzu mimma akhafu wahda. Zoti është më i madh se gjithë krijesat e tij. Zoti është më i fortë se gjithë ata që ka kanë frikën dhe urohen atyre. Pasë e thoshtë, audhu billahi lëdhi la ilaha illa hu, mumsiku sëmavati sëba e një kaën alë ardi illa bi idhni. Kërkoj mbrojtje të këzoti, që nuk ka zot tjetër përveç ti, a i që mbanë shtaqien, që të mos mbihen përmbito, vetëm se kur tjetë të saktimi ti, min shërri fulanin wa ashjaihi wa atbaihi min al gjinni wa l'ins, nga keqja e filanin dhe thoshtë, thojeni emrin ati njëriju, me vetën tuaj, nga gjithë pasuesit ushtarët e tij që ofshin gjinde apo njerëz. Thoshte, pastaj thoni Ilahi kun lijaran min sharrihim azza jaru jalla thalam tabarak ismuk wa la ilaha ghayru. Zoti im, thoshte, bohu streha ime për sherrit këtij njeriu, është lart streha jote, është i lart emri ynd, nuk ka zot tjetër përveç teje. Po thoshte, po e tha tre herë këtë lloj duaje, juruan Zotë i gjithësis prej zullumit, prej padresis, prej frikës që mund të kanoset për një personi. Abdullah ibn Abbasin, edhe njëherë, djetari i umetit islam, komentatori Kur'anit, më i dituri, rreth halalit dhe haramit në fejnë islamit, vdiqë në moshën 71 vjeçare, i varosur në qytetin e Taifit, pra në Arabin Sauditët, sotme, edhe kur ai ka vdekur gjithë gjemati, gjithë njerëzit dolën për të shëgjëruar gjenazën e ti, duke lexuar gjithë bashk ajetet kuranore, ja e jetu hen nefsul mutmainne,
ارجعي الى ربك راضيه مرضيه فادخلي في عبادي وادخلي جنتي وتي نفس ايچي يچري لزوم مثلا پر ترغوار چي او ست پر لوت زوتي چي كل نفس تي پر نفس مت پرانوار تك زوتي او تي نفس ايچي كثيو تك زوتي يوت اي اشتي كناچور مت تي كناچور مت تر هين ن باشكسي ن رب زوت ده هين فوتو ن جنتين زوت پاشون تريشن ديسا fragmente nga jeta e njeriu të madh Abdullah ibn Abbasit, kushiri i pejgamberit alayhis salam, konsiderohet nga më të rritë sahabëve, vetëm 13 vite e ka shoqëruar jetën e tij për krah pejgamberit alayhis salam, por të thash dhe një herë i bekuar me duat e pejgamberit alayhis salam, po ashtu me sakrifice, me përpjekjet e tij, duke u bërë një nga shenjat e gjithë muslimanëve. Dhe edhe një herë thash, po ju pyeti dikush, kush është komentatori më i mirë kuran që njihet me këtë term, ai është Abdullah ibn Abbasi. Kush është më i ditur për halalin dhe haramin mes gjithë muslimanëve? Ai është Abdullah ibn Abbasi, që është dietari i pleqshëve, edhe pse ishte as i kishte mbush akoma 20 vite. Zoti qoftë i kënaqur me të, me gjithë shokët e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, edhe ne na bashkon Zoti me këta njerëz, edhe pse kemi shumë punë. Shumë pak punë të mira, kemi shumë gjunahe, por inshallah mëshira e Zotit është më e madhe se punët tona. Allahumma amin, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.